Pas vendimit e qeverisë së Kosovës për zhvendosjen e një segmenti të autostradës Morin Merdar, opozita në Kosovë ka akuzuar kryeministin Thaçi se devijimi i trasës po bëhet në mënyrë abuzive. Duke folur në kuvendin e Kosovës, kryetari i grupit parlamentar të LDK-s Ismet Beqiri ka debatuar me kryeministrin pasi e ka cilësuar të paligjshëm vendimin për ndryshimin e trasës pa u diskutuar më parë në parlament. Shpresoj shqetësimin tim për vazhdimin e veprimeve të paligjshme të qeverisë dhe të zotit Thaçi. Vendimi i qeverisë i djeshmi për ndryshimin e trases pa qitë në kuvend të Kosovës dëshmonë edhe një herë që Zotit Thaçi konsideron që Kosova është pronë private e ti. Është qetësuese qëndrimi juaj i vazhdueshëm kundërshtues ndaj ndërtimit e kësaj autostrade. Vendimin e djeshëm të qeverisë e Kosovës kurse e në 350 milion euro, ndërsa do t'i kemi 7 minuta më tepër për të hutuar dhe për shtetin tonë të ri, 350 milion euro nuk janë luks, por janë nevojë dhe kërkesë e qytetarëve të Kosovës. Ndërkohë Beqiri akuzoi qeverinë edhe për numrin e madh të ministrave në kabinet, akuza këto që nuk morën përgjigje nga kreu i qeverisë. Regjia, minutat ndalen tani.